Universiteti i Shkodrës Luigi Kërakuqi ka përkujtuar në një vjetorin e vdekjes profesorin Fadil Galici. Përmes aktivitetit një jetë kushtuar dijes, arsimit, brezave, të zhvilluar në Kinema Millennium, miq të afërm dhe ish koleg nderuan profesorin Galici. Gëzim Galici, i biri profesorit të ndjerë, thotë se ndihet i vlerësuar nga organizimi i këtij eventi. Dhe në momentin me falënderoj Universitetin e Shkodrës, rektorin personalisht, që në një vjetorin e vdekjes Timetit kujtohet për kontributin e tij në arsim, në dije dhe në shkencë. Ai kontribuoi për rreth 40 vite në Universitetin e Shkodrës, duke drejtuar për një periudhë kohë edhe duke qenë dekan i Fakultetit të Shkencave. Ai gjithnjë profesorin e mësimdhënies nuk i kishte, e kishte pasion të veçantë, sa që mund të them e kishte edhe si punë misionit. E nuk përfundoi kurs, dhani mësim edhe kur doli në pension. Kolegët u kujtojnë si profesionist dhe pedagog shumë të përkushtuar profesorin Fadil Galici. Universiteti i Shkodrës organizon sot një aktivitet në përkujtim të profesor Fadil Galicit, një ish dekan të Fakultetit të Shkencave të Natyrës për së vite, një mik. Unë kam pas nderin takim edhe profesor, se më ka bëllë mu lande e matematikës kur kam kenë studente në Fakultetin Biologji Kimi. Dhe është në ndirë universitetit tonë të përkujtojnë figurat shura për kontributin e vyër që e të kanë dhënë dhe shërbejnë si një shamë për të gjithë brejsa që do të vinë profesorëve. Nuk që e thonë, Fadili energjik dhe plët humor iku nga kjo jetë krejt papritur. Tashmo, miq e kolegë të afërt në moshë me mua kanë mbetur pak. Kjo më trishton, por kësaj rregullësie nuk i shpëton askush. Lumaj që ndahet në këtë jetë duke lënë pas fëmijë të talentuar, të edukuar, të shkolluar, pasi ka kryer detyrën ndaj tyre. Gjatë këtij aktiviteti u shfaq edhe një material në kujtim të profesorit Fadil Galici, i cili u nda nga jeta një vit më parë.